Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsërihemi sot së bashku, duke u shoqëruar edhe me një tjetër recetë, tetë lehtë e thjeshtë për përgatitje, ideale tani për sezonin e pranverës, kur e kemi edhe të freskët spinaqin. Dhe jam e sigurt se po e provuat që ta gatuani spinaqin në këtë mënyrë, do bëhet receta e preferuar për tërë familjen e juaj. Pa humbur kohë, vazhdojmë njëherë me përgatitjen e kësaj recete. Unë po përdor në total 500 gram spinaq, e kam larë mirë, por tani do vazhdoj që ta prej në copëza më të vogla spinaqin. Pasi që e kemi prejrë spinaqin në këtë mënyrë në copëza më të vogla, vazhdojmë që mbrenda të spinaqi qëtojmë edhe qep të rria ose qep të njuma. Unë këtu i kam dikun 3-4 flejt, i kam prejrë imat dhe do vazhdojmë që t'i shtojmë edhe këtë të spinaqi. Të spinaqi do vazhdojmë që qëtojmë 3 vejs të pluta. Vazhdojmë që qëtojmë tani kos. Kos do qëtojmë dikun 5 luk gjilet, pluta me kos. A që mendoj se është mjaftueshëm për këto masa që po i përgatitim sot. Vazhdojmë brenda që qëtojmë djath, mund të qëtojmë edhe gjiz nëse keni dëshirë. Unë përshtoj djath, por nga ato djathrat e but, pra që shitem, djath i but feta, e kam prejnë në copëza pak më të vogla, dhe vazhdojmë e shtojmë të një këtu të spinaqi. Të një vazhdojmë që ta përzijem një herë. Vazhdojmë që mbrenda tani qëtojmë vaj dhe në këtë recit do bëjmë kujdes, do shtojmë vetëm 50 ml vaj, ose do ta batni me gota çajit, duke shtuar vetëm gjysmë gotë çaji, dhe po e vreni se pasi që është përzier mirë spinaqi me të gjitha produktet e tjera, edhe është shtirur pak. Pasi kemi shtuar mbrenda djath, duhet bëni kujdes mos shtoni shumë kryp, unë do shtoj vetëm një luk çaj kryp, që mos ta bëj shumë të njelmët. Nëse keni shtuar gjiz, atëherë do shtoni pak më tepër kryp. Vazhdojmë që mbrenda tani të shtojmë miell dhe do bëjmë kujdes gjatë shtuarjes së miellit. Do shtojmë dikon 5 luk deri në 6 luk gjelle të plota me miell, jo më shumë sepse nuk ka nevojë për më tepër miell në këtë recetë. Do përzihemi një herë dhe do e shohim sa ka nevojë që shtojmë edhe një luk gjelle më tepër. Gjithashtu do shtojmë edhe një pakë pluhur për pjekje. Dhe vazhdojmë përzihemi edhe një herë të fundit, duke u siguruar që të gjitha produktet që i kemi shtuar mbrenda tani do lidhen, do bëhen bashkë. Dhe 6 luk gjelle të plota me miell janë mjaftueshëm, brumi tani është gati, do të vazhdojmë që të shtojmë një tepsi për keke. Tepsin e kemi lyer me vaj dhe tepsia është masa numër 28, mund të përdojmë një tikun dërë në masë numër 30, por jo më të modhe, sepse dhe mbetet shumë e hollë pastaj pitja. Vazhdojmë të një brumin e përgatitur, që të shtojmë në tepsi. Pra është me të vërtet një pite shumë e shpejt, shumë e lehtë për përgatitje. Recetën e njëjtë në vend të miellit të bardhë, mund të përdorni edhe miell misri, dhe nëse doni ose keni doni ta bëni edhe më dietale, mund të përdorni edhe miell tjerë, miell integral apo çfarë do lloj mielli që ju përdorni. Tani vazhdojmë që ta lëmojmë mirë, që të sigurohemi që në të gjitha anët pitja do na dalë e barabartë. Dhe tani pitja është e gatshme për në furë, fura është e nxehtë në 220 gradë, do të vazhdojmë që ta pjekim dikun prafërsisht 18 deri në 20 minuta, nuk i duhet kohë më shumë, pasi është e hollë, do piqet shpejt, por qëndroni afër. Dhe pra të dashur miq, dikun prafërsisht 20 minuta që po e pjek në furë, dhe do e dalloni që është pjekur, pasi që të filloj që të skuqet këtu nga rrethet. Tani për mbi unë do të vazhdoj që të shtoj kashkaval të bërë në rinde, pasi mua më pëlqen që ta servoj në këtë mënyrë këtë lloj të pites, por ju gjithmonë mund që për mbi të shtoni kos ose ajk sartë kosi, ajo gjithmonë mbetet shija juaj. Unë do të vazhdoj që të shtoj dikon 50 gram kashkaval të bërë shumë imët në rinde. Në mbulojmë, të rpitem për mbi. E
rikthejmë tani pitan në furë, vetëm edhe për 3-4 minuta tjera, derisa e tërë kashkavalli që kemi shtuar këtu të shkrihet. Të dashur miq, në këtë momente, pitja me spanak është gati, e kam larguar nga fura, dhe le që të ftopet, dikon 5-7 minuta, dhe do vazhdoj që ta prej në copëza me të vogla, dhe si gjithmonë do i tregoj edhe juve nga afër se si duket recita. Të dashur miq, në këtë momente pitja me spinaq është gati, e kam servuar kështu në dy pjata më të vogla për t'ju demonstruar edhe juve nga afër se si ka dalë pitja. Shpresoj të ta provoni edhe ju, dhe të ngjelni të kënaqur nga shija e kësaj pite. Deri në recitat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.